Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikon rezultatin e zgjedhjeve të 14 shkurtit në Kosovë, duke i hapur rrugën krijimit të qeverisë së re me në krye Albin Kurtin. Sipas rezultatit tashmë të certifikuar, vetëvendosja ka fituar 50.28% të votave, PDK 17%, LDK 12.73% dhe AK 7.12%. Ndërkohë lista Serbska ka fituar 10 vendet e rezervuara në Parlamentin e Kosovës, ndërsa 10 vende u takojnë pakicave jo serbe. Sipas KQZ-s pjesëmarrja në zgjedhje ishte 48.87%, përkthyer në mbi 800.000 votues. Sipas renditjes së vendeve në parlament, lëvizja vetëvendosje ka siguruar 58 deputet, Partia Demokratike 19 deputet, Lidhja Demokratike 15 deputet dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës 8 deputet. Në fund, kryetaria e KQZ-s Valdete Daka ka kërkuar nga parlamenti i ri të kryejnë sa më shpejt reformën zgjedhore për t'i dhënë fund një herë mirë problematikave me zgjedhjet. Nga dita e sotme, Kuvendi i Kosovës ka afat 30 ditë për konstituimin e tij. Kreu i misionit të Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Zinjog, ka vlerësuar certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve të 14 shkurtit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në më pak se një muaj nga dita e mbajtjes së procesit. Përmes një postimi në Twitter, ai tha se pret që institucionet e Kosovës të themelohen sa më shpejt dhe të fillojnë punën për të mirën e qytetarëve të Kosovës. Edhe ambasadori i Italisë në Prishtinë Nicola Orlando ka përshëndetur certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve nga KQZ dhe tha se pret konstituimin e shpejtë të Kuvendit të Kosovës dhe betimin e qeverisë së re. Sipas tij, qeverinë e re pret një punë e madhe për të luftuar pandeminë dhe për të forcuar ekonominë, rendin dhe ligjin, si edhe progresin drejt integrimit euroatlantik. Të dielën e 14 marsit, Lidhja Demokratike e Kosovës thërret kuvendin e saj për të zgjedhur kryetarin e ri të kësaj force, që do të pasojë Isa Mustafën, kandidatët zyrtarë që garojnë për të marrë drejtimin e LDK-s. Në një moment të vështirë, pasi plaku Ise ka çuar në pikë jatë, janë Anton Quni, Lutfi Aziri dhe Lumir Abdixhiku. Mirëpo mediat në Prishtinë mësojnë se LDK ka kërkuar që gjatë punimeve të kuvendit të jetë pranishme edhe policia e Kosovës për të siguruar mbarvajtjen. Që këtu duket se në çpik e ka çuar Mustafa Partinë Rrugovës. Po të kujtojmë kuvendin e fundit të LDK-s më 16 qershor të vitit 2019, ka patur edhe përplasje fizike. Nëse sot ka një njerëz që mund të ketë një hapësirë më shumë për të pretenduar kreun e LDK-s, është natyrisht Lumir Abdixhiku. Ish ministri i qeverisë Albin Kurtit, ai nuk pranoi të jetë pjesë e kabinetit Abdullah Hotit, nga se nuk ishte dakord me puçin e Isa Mustafës për të larguar qeverin Kurtit dhe për të rinisur një allish verish me elitën e vjetër politike të Kosovës. Por megjithatë Abdixhiku ka një problem, pasi këtë logjik të vijës së tij politike do të duhet ta përçojë në publik si platformë, por edhe si analizë për disfatën e partisë dikur më të madhe të Kosovës. Lumir Abdixhiku duhet ta nxjerrë në publik tezën e tij për të parë çfarë realisht kërkon baza e partisë së tij dhe të tregojë publikisht çfarë ndodhi dhe si ai u përball me Isa Mustafën. Fitoria e Abdixhiku do të ishte një sinjal për korrentin e LDK-s në vetëvendosje, që drejtohet nga Vjosa Osmani dhe të shikohet krijimi i një koalicioni më të gjerë, që realisht është në shoqërinë e Kosovës për të ndërtuar një shtet pa mbeturinat e vjetra. Abdixhiku pa këtë narracion do ta çojë kandidimin e tij si ujë në mullirin e Isa Mustafës, i cili realisht duhet marrë ndëshkimin politik nga ana e LDK-s në Kuvendin Kombëtar. Një fitore gjysmake e Abdixhikut nuk është fitore, por është allish verish, siç ishte krijimi i qeverisë së Dullës. Ndërkaq Lutfi Aziri edhe se përbën një politikan realisht e ekuilibruar dhe që ka dhënë mesazhe bashkëpunimi në LDK, edhe me krahun e Vjosa Osmanit realisht përfaqëson një humbës të madh. Anton Quni është më afër Vjosa Osmanit, pasi ka qenë thuajse kritiku më i fortë dhe më i egri i Hashim Thaçit në Kuvendin e Kosovës, por ai e humbi rastin që të jetë edhe sot një zëdhënës i kësaj fryme, pikërisht kur pranoi që të jetë pjesë e qeverisë Abdullah Hotit. Por dihet që kjo fort si pasojë e Isa Mustafës ka psuar tre shizma, ajo e Fatmir Sejdiut dhe Nexhat Dacit dhe Vjosa Osmanit. Por dikush që kandidon duhet të ketë një ide se si e koncepton LDK-n e re. Por së pari duhet të jetë i qartë se çdo të bëjë me fajtorët e kësaj disfate, me Isa Mustafën e Abdullah Hotin. Realisht LDK-ja sot është si Partia e Punës së Shqipërisë në vitin 91. Po nuk i bëri gjyshin birosë së vjetër politike do të fundoset. Adriana Hoxhiq, nga iniciativa qytetare Komuniteti i Bashkuar, kërcënon se do të bëjnë gjithçka për të vërtetuar se Kosova nuk është shtet ligjor. Deklarata ajo i bëri pas vendimit të Gjykatës Supreme, që i rrëzoi ankesën e saj për votat e 14 shkurtit. Hoxhiq ka kundërshtuar një vendim të PZAP-s që i ka anulluar mbi 4200 vota që i kishte siguruar në komunat e banuara me shumicë serbe. Ajo ka thënë se do të ankohet në gjykatën kushtetuese, edhe pse thot se nuk beson se do të marrë përgjigje të kënaqshme. Lideri liberal demokrat i Serbisë, Çedomir Jovanović, në një analizë të fundit bën një rezume të kohës që ka kaluar që nga vrasja e Zoran Gjinxhiç 18 vite më parë, e ku evidenton se sa pas ka mbetur Serbia gjatë kësaj kohe të gjatë. Një krim shumë i njohur ka arritur moshën e pjekurisë. Pikërisht 18 vjet më parë, më 12 mars 2003, Zoran Gjinxhiç, kryeministri i parë demokrat i Serbisë, u vra në mënyrë makabre. Në këtë përvjetor është koha që Zoran Gjinxhiç duhet pushoj së qëni ai që ishte deri më sot nga viti 2003, një justifikim i ndritshëm për të gjitha dështimet tona, të pranojmë fajin ton për çdo gënjeshtër që kemi thënë ndonjëherë që nga ajo kohë, duke u fshehur pas tij dhe më keq pas vdekjes së tij. Sot ai nuk duhet të jetë më një justifikim, por përkundrazi ai duhet të kthehet në një emër dhe në një kujtim.
Një fjalë që nuk duhet ta përsërisim pa kuptim, vetëm kur duhet ta përdorim atëherë kur na intereson. Sa ironike kur thuhet akoma se Miloševiçi nuk ishte fajtor për të. As SPS, as njerëzit e nëntokës, as vitet që kaluan. Në vend të akmarrjes ai kërkoi politik, në vend të revanshit ai donte një zgjidhje, në vend të ndëshkimit ai ofroi përgjegjësinë e tij. Zoran Gjingjiç ishte një vizion politik, ishte një plan për të ardhmen e vendit tonë. Njeriu që mundi sepse donte të bënte atë që bëri dhe arriti të bindë njerëzit për ndryshimin. Guximin që ai kishte për të ballafaquar ditë për ditë së pari me veten dhe pastaj me të gjithë të tjerët ishte vula e personalitetit të tij politik si lider i vendit. Politika duhet të jetë një instrument për të arritur atë çka kemi si ëndër. Përgjigja e pyetjeve që ende ekzistojnë nuk janë shtruar kurrë për diskutim. Nuk ka çështje të pasgjithshme, por ka vullnet për të zgjidhur. Kjo është detyra e çdo politikani sot nëse dëshiron të quhet i tillë. Për të parë veten, duhet të ndalojmë së luajturi viktimën dhe të qëndrojmë para njerëzve në Serbi, duke mos i përbuzur ata, por duke i ofruar atyre atë që u duhet më shumë. Përgjegjësia është të ndërtojmë atë politikë që Zoran vizatoi për të ardhmen tonë. Pikërisht me atë akt Zoran Gjingjiç bëhet fjalë dhe emër dhe pushon së qëni një justifikim, shkruan ndër të tjera Çetomir Jovanović. Kosova mbetet në të njëjtat shifra shqetësuese të pandemisë. Gjatë 24 orëve të fundit konfirmohen 8 viktima dhe 578 raste të reja me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive ka shkuar në 76688 nga 351523 teste të kryera gjithsej që prej fillimit të pandemisë, 1696 viktima, 64362 të shëruar, ndërsa mbetet ende aktive 10630 raste. Kosova konfirmon zyrtarisht qarkullimin e variantit britanik të COVID-19. Izet Sadiku, drejtori klinikës infektive në Prishtinë, konfirmoi 3 rastet e para, ndërsa tha se të infektuarit e kaluan sëmundjen pa ndonjë shqetësim të ndjeshëm. Sipas Sadikut, varianti britanik i virusit, përveç se përhapet më shpejt, ka edhe shkallë të lartë vdekshmërie. Sot ministri i Shëndetësisë në detyrë Arment Zemaj refuzoi publikisht ndihmën e qeverisë shqiptare për vaksina, duke thënë se qeveria e shefit të tij Dulla ka planin e saj. Pyetja që lind natyrshëm është çfarë plani ka Dulla, kur nuk ka qenë i aftë të marrë një dozë vaksine për Kosovën, populli thot edhe ashtu, edhe bishtin përpjet. Deksa ka probleme me drejtsinë shqiptare ku së fundmi u arratise dhe nga banesa ku po vuante dënimin. Këngëtarja e njohur nga Kosova Fjolla Morina po shijon jetën pas martesës në maksimum. Së fundmi ajo ka publikuar në llogarinë e saj në Instagram disa foto, në të cilat shihet krah bashkëshortit. Dyshja ka nisur pushimet luksoze në Dubai dhe këtë moment kanë dashur ta ndajnë me ndjekësit e tyre në rrjetet sociale. Për shkak të arratisë, gjykata e Kuksit ndryshoi masën nga arrest shtëpie në arrest me burg. Në fakt është qesharake, që tani të thuar se policia po e kërkon, por nuk po e gjen dot. Feronikeli ka mundur Prishtinën me rezultatin e pastër 2-0 në ndeshjen e vlefshme për javën e 25 të Superligës së Kosovës. Kryeqytetarësit janë thyer pas 18 ndeshjesh pa humbje. Simonovski zhbllokoi shifrat në minutat e fundit të pjesës së parë, ndërsa në minutën e 74 ishte sërish futbollisti Maqedonas që dyfishoi rezultatin nga pika e bardhë dhe penaltisë. Me këtë fitore, Feronikeli renditet në vëndin e 6 me 31 pik, ndërsa Prishtina renditet në vëndin e 3 me 50 pik.